Ne kemi një vit që organizojmë këtë event me Vespa Club Barin dhe Vespa Club Shqipëria. Është një event shumë i bukur. Tashi në këto momente kanë ardhë 200 motora Vespa dhe janë pranishëm nga vendet tonë Shqipëri. Do bëjmë një turne që do kalojmë përmes Kavajës, do kalojmë në Vlorë, do ndalojmë për pak minuta, pasaj do shkojmë në Sarandë dhe do kthehemi në Tiranë me datë 31, me datë 1 nisemi për në Kruj në mëngjes dhe me datë 1 në Darkë është festa e Vespa Club Tiranës. Dhe me datë 2 është eventi i madh i Vespa Club Durrësit që bëjmë edhe përcjelljen e gjithë miqve që na kanë ardhur. Në orën 4 është mbledhja dhe në orën 5:30 është xhiro e madhe në qytetin e Durrësit. Ku ka nga gjithë Europa, italian ka gjithë dhe nesër i bashkangjiten Vespa Club Dubrovnik, Vespa Club Kosova, Prizreni, Shkodra, Tirana, Vlora, janë nga gjithë vendet që vinë. Ka vend, vinë Greqia, vinë gjithë vendet. Ky është momenti i parë që ato kanë pritur. Dhe tashi vazhdojnë bashkohen gjithë grupeve. Pak nga pak vazhdojnë grupeve.